90% e aksidenteve në vitin 2015 ka ndodhur në rrugë të cilësuara me kushte të mira. 66% e tyre ka ndodhur në rrugë të drejta, 16% në kthesa dhe 7% në përkryqëzime. Nga treguesit zyrtar të Ministrisë së Transporteve, rezulton se gjatë vitit të shkuar ka ndodhur në total 1992 aksidente, 1834 prej të cilave në rrugë të mirë ose premtuese, 68% në rrugë me gropa, 36% në rrugë të rëshqitshme dhe 35% në rrugë me valzime. 88% e aksidenteve ka ndodhur në motë të thatë dhe 10% në motë të lagësht. Gjatë muajve të verës dhe konkretisht në muajin gusht kemi një rritje respektivisht me 23.4% të aksidenteve rrugore. Nga analizimi i shkaqeve të aksidenteve, faktori kryesor rezulton shpejtësia mbi normat e lejuara. Pastaj renditet besimi i krijuar mbas një periudhe 10 vjeçare në drejtim të mjetit dhe mosbatimi i rregullave të qarkullimit nga këmbësorët. Shkak tjetër i rëndësishëm është edhe mosha mesatare e mjeteve. Nga 1992 aksidente rrugore të ndodhura në vitin e shkuar, 270 persona kanë gjetur vdekjen, 402 persona janë lënduar dhe 2020 janë plagosur lehtë. Krahasuar me vlerën mesatare për 2009-2015, numri të vrarëve është ulur me 14.5%. Këmbësorët janë grupi i përdoruesve të rrugës që përbën një përqindje të lartë atyre që janë vrarë dhe janë 34.8% e totalit të njerëzve të vdekur në aksidente. Pasagerët gjithashtu përbëjnë një pjesë të konsiderueshme të atyre që janë vrarë dhe përbën 22.9% të personave të vrarë gjatë vitit 2015. Por në të njëjtin vit kanë humbur jetën 12 fëmijë të moshës 0 deri në 15 vjeç, që do të thotë një rënje prej 42% në krahasim me mesatarën e 6 viteve të fundit. Nga analiza e aksidenteve me humbje jetë, shkaqet kryesore të ndodhjes janë 3. Së pari, shkeljet e rregullave të qarkullimit nga drejtuesit e automjeteve. Te kalimi i shpejtësisë te normave të caktuara janë 75.5% dhe mosrespektimi i rregullave të qarkullimit. Së dyti, mosbatimi i rregullave të qarkullimit nga këmbësorët. Befasi, pakujdesi, kalim rruge pakujdesi, mosrespektimi sinjalizimit rrugor e të tjerë. Dhe së treti, të meta teknike të mjeteve.